Aja kureshtar pse Allahu na ka obliguar me 5 vakte namazin në ditë? Si besimtar, ne edhim që adhurimi kryhet si që ka kërkuar Allahu, por nëse përpiqemi të kuptojmë urtësinë që mund të mbartë se cili nga adhurimet, nuk është gjë e keqe. Madje kur mëson domethënien, nashtohet edhe zeli për përmbushjen e këtyre adhurimeve. Kështu për shembull, obligimi i namazit në 5 kohë të ditës mbart mira urtësi, në të cilat mund të përmendim. Namazi sabaut. Së bashku me zbardhjen e dritës, ne hyjmë në kohën e mëngjesit mes hares së arritjes një dite të re dhe të ndriçuar. Dhe themi se edhe ne lindëm si kjo ditë, sepse kjo ditë e re na njofton për pranverën e hershme, na njofton për ditën kur ram në barkun e nënës. Për ditën e parë të 6 ditëve gjatë të cilëve u krijua gjithësia. Dhe na sjell ndërmend veprat e mëdha hyjnore në këto kohë. Namazi drekës. Koha e drekës apo e mesditës na kujton mesin e verës, na kujton përsosmërinë e rinisë, periudhën e krijimit të njerëzit në jetën e dynjas, dhe çastin kur të mirat dhe dhuntit e Allahut arrin kulmin. Në kohën e mesditës njeriu vjen në gjendjen pothuajse të mbytjes nga shqetësimet e punëve të ditës. Në këto kushte ai vrapon për nënfaltore me qëllim që nga njëra anë duke i hedhur tutje këto shqetësime, të shpëtojë nga ato dhe nga ana tjetër për të falendruar Zotin i cili gjerë në ato orë të ditës e ka mbuluar me të mira. Të vim të namazi i qindis. Koha i qindis i ngjason vjeshtës, i ngjason pleqërisë në jetën e njeriut, dhe na kujton periudhën e profetit fundit Muhammedit alayhi salatu wasalam, e njohur si epoka e lumturisë. Duke e falur i qindin, ne kuptojmë se çdo gjë ka filluar të perëndoj, se pas disa orësh çdo gjë mbi tokë do të fshihet dhe do të mbas. Dhe me anë të namazit gjejmë rrugën e përjetësimit të jetës sonë të vdekshme të kësaj bote. Namazi i akshamit. Koha e akshamit, duke na kujtuar largimin e shumë krijesave në fundin e vjeshtës, mbart kuptimin e vdekjes së njerëzit, shkatërrimit të botës, fillimin e kiametit dhe e zgjon njeriu nga gjumi i hutimit. Ezani i kënduar në këtë kohë bëhet si zëri i bririt të Israfilit alayhiselam, që i fryn për ringjalljen. Dhe në çast kur çdo gjë vdes dhe merr fund, na thuhet se ka ringjallje, ka dalje përpara Zotit. Gjithashtu ezani kënduar në këtë kohë mbart kuptimin e braktisjes së gjërave të vdekshme, sikurse pati thënë Hazreti Ibrahim alayhiselam, që unë nuk i dua ata që perëndojnë. Dhe nënkupton kthimin tek Allahu, që është i papërëndueshëm, që është i pavdekshëm. Sepse Allahu xhaleshanuhu është Ahad, i vetëm, është Samet, i vetëmjaftueshëm dhe vetë ekzistent. Ai është që tregon shenjë qënie në mosqënie, që i bën të perëndojnë ata që perëndojnë, që i ekzekuton ata që janë për të dënuar me shuarje dhe asgjësim. Prap, është ai që do ta kthejë mosqënien në qënie, që do të dhurojë fuqi pas shuarjes, që do t'u jap pasion dhe emocion zemrave pas vdekjes, dhe mendim mendjeve pas shuarjes së çdo mendimi në to, që do t'u jap jetë zemrave të vdekura. Namazi i acis. Koha e acis na kujton bashkë me mbarimin e çdo gjëje, edhe mbarimin e jetës së njeriu. Vdekja është gjë tjetër, sepse kur vdes njeriu, pasti mbeten ata që e qajnë atë, ata që e vajtojnë atë. Por pasi të kalojë një kohë, nga mendja shuhet çdo gjë që ka të bëjë me qenën e tij. Shpirtrat zbrazen nga kuptimi për të. Dhe sipas shprehjes së versetit kuranor, njeriu ikën e harrohet. Domethënë se me kalimin e viteve, njeriu bëhet sikur s'ka jetuar fare. Ja pra, koha e acis i kujton njeriu atë çast kur çdo gjë do të jetë konsumuar dhe do të ketë mbaruar. Dhe kur ai të mbes pas një lloj ndriçimi. Ndërka gjëja e vetme që duhet të bëjë njeriu me zemër të thyer në këtë mënyrë, me ndjenjat e shembura dhe të kthyera përmbys, është që për të kërkuar ngushëllim, për të kërkuar ngushëllim edhe në këtë çast, të vrapojë në namaz për tek Zoti i tij, për ta ndriçuar natën e vet me atë prani hyjnore, për të ngulitur në qiellin e vet sërish yjet që janë derdhur dhe shpërndar gjithandej. Dhe për ta bërë jetën e vet anuar nga shuarja, fillim të një jete të re. Të mendoj se këtu morëm fund, por perëndimi bart edhe si hariqin e një lindje, dhe ne do të ringjallemi. Dhe me këto ndjenja, ta mbështes ballën në tokë. Të flasim për namazin e natës, namazin e tehexhudit, për ballë të merrit të varrit, bashkë me çastin kur i priten të gjitha shpresat, kur fryma i konsumohet krejtësisht njeriut, dhe kur i lidhen duart, krahët, këmbët, errësira e natës i kujton njeriu edhe kohën kur tërë gjithësia do të shembet. Përballë këtij tmerrit të varrit, njeriu bëhet sikur ta ketë zënë makti. Kërkon të flasë, por nuk flet dot.
duart e këmbët si lëviz dot. Thret, por se bën dot as kënd ta dëgjoj, dhe si I vdekur, rrit pres premtimin, rrit pres ringjalljen e vet. Ja pra, vetëm ai që është njeri mundet ta kuptojë se çveprimi I ndritshëm dhe I begat është që të ngrihet për të falur namaz pikrisht në këtë kohë, dhe të lërë një ah mbi dallgët e errësirës së natës. Ta ndriçojë tërë jetën e vet dhe natën e vet të errët. Kurani qëndron me këmbgulje mbi adhurimin e natës, dhe atyre që kërkojnë të bëhet interpret profetit alayhis salatu wassalam dhe mesazhit të tij u thot me fjalët e drejtuara profetit: O ti I mbuluar, ngriu natën dhe me përjashtim të një pjese të vogël kaloje atë me adhurim. Sipas rastit, është e mjaftueshme të bësh adhurim në gjysmën e natës ose në më pak se kaq ose në më shumë se kaq, dhe këndoje Kur'anin fjalë për fjalë duke menduar mbi të. Dhe menjëherë pas këtyre ajeteve, duke e urdhëruar si në vazhdim, Kurani cakton kohën e drejtimit ndaj Allahut. Gjë kjo me rëndësi të madhe për kryerjen e detyrës dhe misionit. Si thot Allahu, padyshim ngritja në natën dhe adhurimi janë më me efekt dhe sigurojnë një këndim më të rregullt dhe më të saktë të Kuranit, kurse ditën është një grumbull punësh që të preokupon. Pra secila nga këto kohë namazi është tregues për një ndryshim madhor, një shenjë e aktivitetit madhështor hyjnor, si dhe shenja e mirësive të përgjithshme hyjnore. Namazet e një dite mbartin kështu simbolikën dhe domethënien e gjithë historisë krijimit, e krijimit të kësaj bote dhe të udhëtimit për tej, si dhe na përgatisin neve për këtë udhëtim.